Përshëndetje drejton. Përshëndetje. Jam Arben Ahmeti drejt për drejt nga Kanal 10, shpresoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Jo, asnjëherë. Nuk e di nëse na ka rënë ndonjëherë të komunikojmë këtë format, jo nuk na ka rënë. Jam Arben Ahmeti i ankesave të vjetra në dimension 3, në orar 3. Dhe besoj që do të kemi bashkëpunim në të ardhmen. Si shkojnë punët drejton? Punët sot si zakonisht jemi duke punuar në për projekte të cilat i kemi të kontraktuar në qytetin e Mitrovicës. Punët janë duke vazhduar me intensitet të lartë, jemi duke shkuar drejt përfundimit të tyre. Jemi duke punuar në disa rrugë të cilat janë në qendër të qytetit. Jemi duke punuar tek liçeni akumulues, shtratin e lumit. Jemi duke e rregulluar komplet një infrastrukturë të re. Është një projekt që e lidh zonën urbane të qytetit me zonën atraktive që është rreth liçenit akumulues. Gjithashtu tek pjesa e liçenit akumulues jemi duke ndërtuar edhe një ur që mund të lidh dy anët nga Zhabari dhe nga Suhodolli, dy anët e Mitrovicës. Punë të ndryshme të cilat janë të gëbërë në qytet. Ne do të mbesim, do të kemi kohë, besoj tash në emisionin e ri do të trajtojmë gjitha me radhë, por kam një pyetje për çështjen e ndriçimit publik. Ka projekt për zhvillim ndriçimit publik, është shumë interesant fakt. Prej kur e ndjek Mitrovicën, që 2-3 mandate gjithmonë ka nevojë për ndriçim publik, ë? Sa i përket zhvillimit ndriçimit publik Arben, nuk kemi kontratë, ka përfunduar kontrata për zhvillimin e rjetit publik, ndërsa kemi vetëm një kontratë për mirëmbajtje të ndryshimit publik. Sa i përket ndryshimit, kemi punu në jashtëzakonisht shumë, kemi shumë lagje, fshatra të cilat kemi intervenuar, ku kemi bërë zgjerim. Tani jemi duke bërë vetëm mirëmbajtjen e tyre, deri në furnizimin e një kontrate të re për zgjerimin e rjetit të ndryshimit publik. E kisha një lidhje direkte me banorët e lagjës Vaganicë, me Vaganicës në fakt. Ata thonë që të tjerat rruga ansore kanë ndryshim, por rruga kryesore që lidh disa fshatra pastaj me Shqipole me nuk ka ndryshim publik. Ka ndonjë informacion më sakt se kanë mbetur ashtu po? Po, arben, sa i përket Vaganicës, vitin e kaluar kemi bërë shumë lagje zgjerim të ndryshimit publik. Me shifra mund të them që për mbi 10 lagje vetëm e kanë marë zgjerimin e rjetit të ndryshimit publik, por tani nëse kemi ndonjë një ankes ose kërkes bej banorve të cilat ato lagje ku ka zgjerim të rjetit, ka nevoj të përmisohet apo kemi ndonjë një ndërprerje të ndryshimit publik, atërë ne do të intervenojmë dhe do të akthejmë në gjendje të më pashme. Dhe, kjo që kam mbetur duhet të riplanifikohet, po më ne kjo rruga kryesore do të jetë në projekte të ardhshme apo ku? Rruga kryesore në Vaganicë vetëm se ka ndryshimin publik, okay, por nëse ka nevojë që nga ndonjë rrugë dytësore që e lidh me Shqipolin, se banorët më thanë është rrugë kryesore që lidh me disa fshatra Vaganicën në fakt kjo. Rruga në Vaganicë, rruga Sami Gashi, vetëm se e ka ndryshimin publik, por nëse ka nevojë ne do ta pranojmë kërkesën e palës dhe do ta shqyrtojmë dhe do të dalim në teren dhe të përmirësojmë. Rruga Ali Pasha Tepelena, më thon. Rruga Ali Pasha Tepelena, 240 shtëpi që kalojnë andaj në Vaganicë. Do ta kem parasysh. Faleminderit shumë. Do të kemi ekipe të cilat do të dalin në teren dhe t'ju dalim në ndihmë këtyre banorëve të cilët kanë nevojë të rikthehet ndryshimi publik. Faleminderit shumë, respekt për punën. Faleminderit juve Arben, jemi të hapur çdo herë të tregojmë, të raportojmë për punët e mira që po bën në qytetin e Mitrovicës. Faleminderit shumë, kryetari, drejtori i shërbimeve publike ishte nisemi drejt